Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, gjeni kohë për të ripar disa çështje të familjes, të cilat i keni lënë pezull. Parashikohet një ditë interesante për të sheshuar të gjitha tensionet, të cilat gjatë javëve të fundit ju kanë nervozuar. Demi, në këtë moment duhet të mundoheni të rigjeni harmoninë dhe qetësinë në të gjitha projektet tuaja, sidomos nëse gjatë muajve të fundit jeni përfshirë në situata të papëlqyeshme me familjen ose partnerin. Horoskopi i kësaj të martë favorizon projektet e reja. Binjakët, duhet të tregojeni më të zgjuar lidhur me strategjitë në vendin e punës, pasi së fundmi mund të merrni stimuj të mëdhenj për të kaluar sfidat me të cilat jeni përballur së fundmi. Këshillohet që të mos e lini pasdore jetën në çift. Gaforia, tregoni më të matur me fjalët, pasi mund të lëndoni pa dashur një person i cili ju ka qëndruar gjithmonë pranë. Përgjithsisht janë ditë që ju shohin mjaft të tensionuar, por kjo gjë nuk duhet ju shty drejt debateve për çdo gjë. Është mjaft i favorshëm një kompromis i cili do të shmang shumë konflikte. Luani, nëse ndjeheni të detyruar të merreni me një çështje që nuk ju përfshin direkt, rrezikoni të reagoni në mënyrë shumë agresive. Mundoni të mos e humni kontrollin. Këshillohet që të ruani kontrollin në çështjet e dashurisë. Virgjëresha, gjatë kësaj të martë, parashikohen mundësi shumë të mira për t'u afruar me një person me të cilin keni debatuar prej kohësh. Shpesh prirëni që të jeni shumë kokfort, ajsa do të shfaqeni agresiv vetëm për të mbrojtur bindjet tuaja. Këshillohet që të dëgjoni më shumë ndihmat e të tjerëve. Peshorja, më në fund, do të riktheheni në lojë duke marrë një rol të ri, i cili do ju lejojë që të vlerësoni më shumë krijimtarinë tuaj. Ka disa zgjedhje që duhet i merrni me kujdes, ndaj mos u nxitoni. Akrepi, ju pëlqejnë sfidat dhe të vënit në provë, për ju është një mënyrë shumë e mirë për të zbuluar shumë anë të vetes suaj, sidomos në dashuri. Megjithatë, parashikohen disa konfirmime të rëndësishme, të cilat do ju lejojnë që të merrni më shumë kohë për të menduar për veten. Puna do të jetë mjaft e lodhshme, por e mbushur me kënaqësi të mëdha. Shigjetari, parashikohet një ditë e cila do ju lejojë që të rigjeni qetësinë dhe paqen në të gjitha raportet ndërpersonale, sidomos nëse në familje keni pasur disa çështje që kërkojnë zgjidhje. Në punë parashikohen rezultate shumë të mira. Britsjapi, në këtë moment duhet të mundoheni të jeni më aktiv në vendin e punës, pasi intuita juaj do ju lejojë që të arrini një objektiv të rëndësishëm me një sforcë minimale. Disa vendime të rëndësishme mund t'ju marrin shumë kohë. Ujori, në këtë moment duhet të mundoheni të jeni më të kujdesshëm me shpenzimet, sidomos nëse jeni gati për të përfshirë në investime të rëndësishme për karrierën tuaj. Horoskopi i kësaj të martë ju fton që të mos lini pasdore partnerin tuaj. Peshqit, do të tregojeni mjaft të aft në arritjen e një marrëveshje, e cila do të jetë shumë e frytshme për arritjen e qëllimeve tuaja. Megjithatë, nga pikpamja sentimentale, duhet të mundoheni të jeni më të rezervuar. Duke qenë të pranishëm, do të arrini të forconi lidhjen me personin që dashuroni. Horoskopi në Top Albania Radio.